Në rrëfimin e sotëm kemi thirrur një vajzë që u quajt fenomen nga mjeshtrit, pedagogët e asaj kohe. E tillë mbeti, edhe kur u rit. Fenomen. Ka dhe një peng që do na rrëfej sot. Është nga sporti i atletikës. Arbana Xhani, Bekteshi, mi mbrëma. Mi mbrëma, Pirro. Vura re në CV-n tënde të pasur datëlindja 1 qershor 1967. Kjo ditë festohet në të gjithë botën, që do thot festohet dhe datëlindja e Arbanës. Ashtu është, Pirro. 1 qershor është ditëlindja ime, një datë e bukur, një datë që do ta kujtoj jo si ditëlindjen time përveç, por edhe si një festë e fëmijëve, një festë ndërkombëtare, ku gjithë gëzojnë. Bashkë me gëzimin e fëmijëve, unë kam edhe pjesën e ditës lindjes. Është fat. Po është edhe i fat tjetër që mase gjysma vitit përkon me datën 1, ndahet vera me dimrin, dhe kjo është një... Arbana e sotme? Pothuajse. Kjo është një fotografi, për mu ka domethënie. Nuk është rastisht ajo fotografi. Nëse e vjen re, Pirro, ajo ka një shenjë ajo fotografi. Ka një shenjë të qafa. Është dita e parë mas lindjes time dytë. Unë dal aty nga mas një operacioni shumë të vështirë, jashtëzakonisht rënd, me rrezik jete. Dhe aty është mas kthimit tim 10 ditë mas Gjermanisë, sa aty operova. Është dita e parë që unë kam dalë në Shkodër, fill, dhe kam pa një diell, po ta vjen njëri ka ngjyra fotoja, ka ngjyra mrapa, ka ngjyra tavolina. Unë kam pa ditë ndryshe nga asnjë ditë tjetër. Edhe që atë ditë, unë edhe në gjanat e jetës i shoh ndryshe, edhe kuptimi i jetës është ndryshe. Për mua është e rëndësishme shumë. Babai yt Aliu dhe nëna Yrie kanë lindur 4 vajza dhe 2 djem, dhe në familje ju mbetët 5-3 në fitim të seksit femër. Çka i qenë babai për ty? Babai për mua, ai është një baba që gjithë fëmijët përveç rritjes të vështirë të kohës, sepse të rrisësh 6 fëmijë nuk ka qenë lehtë. 2 prind që vinin jo nga qyteti i Shkodrës, po vinin nga një rreth tjetër i largët nga jugu, ishin nga Përmeti, me një transferim mbas marrimit të shkollës ushtarake e sjellin në Shkodër, bashkë me nënën time, fillojnë jetën këtu dhe krijojnë familjen, që jemi 6 fëmijë edhe 2 prindrit e mi. Duke ditë që ishim larg njerëzve tonë, unë jam fëmija i 5 i familjes. Të them drejtën, nëse e shikon atë fotografi, Pirro, unë mund të sillesha edhe ti më atë në moshë 3. Po unë babin tim nuk e njoh të ri. Duke qenë fëmija i 5 i familjes, unë nuk njoh një prind të ri në moshë, nga paraqitja unë, si nga ana vizuale, si të mamit edhe të babit. Prandaj kam se ashtu e njoh. Edhe fati keq i tij edhe i one që iku herët dhe nuk i gëzoj gjithë beneficet e mia, si ndoshta fëmijët nuk ndahen, por ndoshta për të mund të isha fëmia më i përkthjelur i familjes. Çfarë ka punuar babi? Mbaroi shkollën e ushtarake mas lufte, ka qenë oficer. U transferu në Shkodër, erdhi ato një lirim një pjesë të madhe të ushtarakëve. Pastaj ka punu në vende të ndryshme, sipas po është njoft në Shkodër për shembull, është njoft në përkohën si dikur përgjithësi plazhit, ka qenë i veripojës i Shkodrës. Kjo ka qenë. Ka dalë moshë 3 në pension dikur, ka dalë dhe unë
prind të ndershëm, prind punëtor, kanë rritë fëmijë të shnetshëm, fëmijë të mirë dhe të gjithë shkollum. Kjo zonë është nëna juaj e mirë, që ka punuar? Mami ka punu në marrën duhan cigare. Nuk ka punu shumë me vite pune, sepse ka rritë fëmijët dhe 50 vjeç ka dalë pension. Duke ka nanë shumë fëmijë. Një nanë e kujdesshme, një nanë që ka bërë shumë për fëmijët, nga ka edukuar shumë me nëshmërinë, me dashurinë për njëri tjetrin, me pastërtinë, duke qenë edhe një zojë nga jugu, me menaxhote situatat e ekonomike të shtëpisë me mënyrën më të mirë të mundshme. E gëzoj jetën, sigurisht që e gëzoj jetën. Diq 80 vjeç, por la një familje mrapa të shnosht, jetën e saj nuk pa u keq, se prini është atë do që shohin pjesën e linjes, fëmijët e tyre, të shohin mirë, të shohin shnetshëm, të gëzojnë, të martuar me fëmijë, me nipa, me nesër, zemrën plot. Aty e pati të shkrume, por jetoj shnetshëm, paktën nga ana e jetesës. Pastaj me shumë pak fukarej, pa fukarej, si ka qenë gjithë brezi jonë, se 36.000 nuk është lehtë ekonomikisht. E njofi Lorin? Pa, e njofti Lorin, 2009, mami ka vdek. Ajo fotografia që i peti aty, lidhet shumë me 2009. 20 ditë mas mamit, unë jam operu. Edhe për mu ka një sinjal, mrapa, që kur më thoshte, unë e mendoja, kam ikon për me pështu vajzën. Dhe jo pak, por ish oficeri Ali me punëtoren Hyrie bëri një skuadër volejbolli mix, 6 fëmijë të formacionit, kur ishit 4 vajza dhe 2 meshkuj. Por në 67-ën lindët ju, dhe kjo është një nga fotografit e pakta të kësaj grup moshe nga ju. Aty jam 3 vjeçe. E solla si kujtim, sepse edhe fotot e asaj kohe janë të rralla, nuk kemi pas sasin edhe cilësinë. Është e dashtëm për mua e fotografi se kushdo e ka në familja edhe gjithë e pëlqejnë. Prandaj është e vajza vogël aty, pak e shnetshme, e veshur me ato fustanet e basmës, e gëzume, që ma vonë nisi një rrugtim tjetër, ndryshe nga fëmijët e tjerë, rrugtimin e sportit. Por në qoftë aty je në periudhë vere, këtu je në vjesht. Po, pak a shumë, ndoshta mund të jetë një vit më e madhe. E kam sjell vetëm për thjesht për në ato albumet që kisha në shtëpi, se sot i majmë edhe, s'kemi album me foto kartoni, po i kemi album që i shohim në kompjuter. E këto janë të ruajtura edhe të mirë mbajtura, sepse sa herë që e shef, ke një kujtim, po është ndryshe nga kujtimi që e ke pa edhe herën e kaluar. Je pranë një makine, e babait makina? Jo, asgjë e majnë mend, nuk e kujtoj. Dhe nga njërë fëmijët mundohen të tregohen më të rritur, si që është ky rasti, kur kjo vajzë e vogël mban një bebi tjetër. Ajo vajza vogël ka marrë vllajën e vogël. Ne dy kemi 3 vjet diferencë. Jo pa qëllim është ajo fotografi, sepse duke qenë 6 fëmijë, me fëmijën e parë ne kemi diferencë. Fëmija i parë me të fundit, të para fundit kanë diferencë, dhe ne dy kemi qenë shumë afër dhe jemi rritë
pothuajse, domethënë 3 vjet janë shumë pak, jemi rritur me tjetrin. Kemi njohur shumë gjëra njëri tjetrit edhe jemi ma afër, ma të lidhur, motrat janë larguar shpejt nga shtëpia, sepse 14 vjeç 2 motrat, të them pak më vonë, shkuan me studime në Ministrinë Sportive. Vllai i rritur, pra jemi ma afër me moshën edhe kemi qenë ma tepër njëri të lidhur njëri me tjetrin. Megjithatë, po të shikosh me shumë vëmendje, çifti Aliu me Hyrien e fillojnë me vajzë, me motrën tënde të madhe, Dritën, dhe e mbarojnë me Ilirin, djalë. Pra, ka plotësuar të dyja sekset, të dyja gjinit. Por që kujton, megjithëse diferencë moshe, që nga Drita e deri tek Iliri. Dhe fillojnë me fotot. Tu është vllai i madh, Flamuri, me Natasha. Në qoftë se do të thosha për vllajin e madh, është rritur në shtëpi, kemi diferencë 15 vjet. 15 vjet, kur je 15 vjeç me një të sapo lindun, është diferencë e madhe. Shumë i dashtën, shumë i mirë, shumë i sjellshëm, një vëlla që gjithmonë na ka ndajt gati, gjithmonë na ka thënë fjalën e mirë, gjithmonë të gjitha motrave. Pra nuk njohim një vëlla të ashpër, një vëlla të egër, një vëlla që po një but, të amël, të mirë, me një profesion të mirë. Sot nuk ndodhet në Gjermani, bashkë me atë motrën tjetër, atë që Natasha. Natasha është një i tretë i shtëpisë, mjeshtër e merituar. Një vajzë, një gjimnaste e shkëlqyer, kush e ka njohur për kohën. Shumë talent, po duke u largu shpejt, marrëdhëniet i kemi shumë të mira, jetojnë në Tiranë, me fëmijë, me nipram edhe me mesa, një familje të shnetshme, si krejt mirë, vllai madh. Pero ajo foto, unë e nxora një herë vllajin. Ajo foto është vazhdim e një foto e tjetër që do ta shohësh më vonë, është në pritje të një rezultati. Ndoshta shikon fytyrën e tij, nuk është as fytyrë që po pret diçka. Kanë kalu ditë të ekra, ditë të vështira. E du shumë. Dhe jetën e marrim siç na vjen. Me diell, me borë, me ngritë, me det, me mal, duke qeshur dhe duke qarë. Por shikojmë një djalë në pamjet parë për kohën ekstravagant. Kjo është fotografi e re, Piro. Ato janë 2 fëmijët e fundit. Ajo është një super atlet. Super atlet. Ilir Xhani. Vetëm nga struktura e trupit e dallon që është një njeri që është marrë në sport. Aty vjen mas bamjes stadiumit, thot motër do ikim shohim stadiumin, ta shoh si ndërtim. Ne kemi arrit 7 në stadium. Unë jam rrit aty. Një 42 vjet Firro që unë kam jetu me stadiumin. Është pjesë e jetës, ashtu si shtëpia. Të më nxjerrësh, të shkoj të rkas në stadiumet, mbyllet dera, për mua është sikur më ke mbyll derën e shtëpisë. E bëma atë fotografi aty, e tha motër e gëzoshi, vjen keq që nuk e ke provu pistën, edhe sinqerisht që më vjen keq që nuk e kam provu pistën tartarin. Jam shumë e gëzuar, shumë e lumtur, që më në fund në qyteti me një pistë, stadium, pistë, mu fundit më intereson pista, por uroj që e pistë mushet, se tartani përveç stadiumit, tartani ka dhe pjesë të infrastrukturës tjetër që duhet atletikës, që dihen që atletika është me disiplinat të shumta,
edhe ajo ka nevojë për mumush, që të organizohen aktivitete, edhe të rritet në fundit edhe masiviteti, por edhe cilësia që të shohim uroj, atë du. Atletika ka qenë një familje e madhe në sportin shqiptar, kur kishim garat para eliminatore për të arritur në finale. Nuk ishim kushte ideale si shtat ju. Sot, bile edhe një pistë me tartan, me një orë elektronike, nuk e di si erdhën legët, si u zhdukën dhe u prish, që Malstafa shprish fare, do bëhet thjesht stadium futbolli, ndërsa tani kemi pistën, do kemi moderne, por nuk kemi atlet. Në qoftë se ka qenë kufizim stadiumi, pista deri vjetë, pa supozoj që kushtet, njerëzit duhet afrohen, duhet kërkohen, duhet rekrutohen, piro është e vështirë të rrisësh një atlet. Është e vështirë të rrisësh një atlet. Nuk është një lloj si të rrisësh një fëmijë. Fëmija rritet me kusht, ke një qëllim tjetër të ushqyerit, të edukimit, e tjerë, kurse te pjesa tjetër të rrisësh një atlet është e vështirë. Ne jemi bashkohës, edhe në Federatën Shqiptare të Atletikës, kur kemi pas një emër të madh, të mirë, edhe i bukur ka qenë, Janko Marko, të cilin sot po të pyes për të marrë rrëfyr, u fute mik për të marrë Ilir Xhani nga Gjermania në një botëror të sallave të mbyllura në Athinë? Ja. Përse ta davoja. Por vura re në garë, a ishte kaq i përgatitur sa mund kishte thyer rekordin kombëtar edhe ballkanik, por në 10 metrat e fundit diferenca ishte kaq e madhe sa ai e përfundoi finishin me duart lart, për t'ju treguar edhe grekëve, edhe bullgarëve, edhe maqedonësve që unë jam shqiptar që stërvitem në Gjermani. Si po piro, rasti i Lirit është pak i çuditshëm. Në vitet 94, 95, 96, 97, në atë kohë, deri në 94 nuk kishte mundësi të vizave që të garote për Shqipërinë, derisa doli viza, mori etj siç ishin. Në momentet që i filloi të përfaqësonte shtetin, i thoshin të vinë garosh në Shqipëri për marrë, se kështu është, do dalësh i pari, do marrësh të pikë olimpike, kush del me ma tepër pikë do garojnë jashtë. Edhe të ndjej gjithë rrugët krejt mirë. Me kostot e tia, gjithmonë. Ndoshta ky ka qenë vendimi i fundit që ka marrë, vetëm se nuk e përballote dot me koston, që të bati rrugët, rrugtimet. Por siç the vet, Iliri ka lujt me garën, por nuk ka lujt me kuptimin e ka lujt mirë. E ka pas një filozofi të veten, i stërvitun me Smithin, është kampioni botës në 400 shpengesa, me atë është stërvit absolut, the rekordet atje, the rekordet e landit, i 4 në Gjermani, por nuk mund të me garu për me shtetin Gjerman, sepse ishte shtetas shqiptar. Atlet super cilësor, nuk dit, unë mi vlerësoj, nuk i vjen ma Shqipërisë ky lloj atleti. Ka dhe një rast tjetër në lojrat mesdhetare, Piro nuk e di, keni qenë ju apo jo, në Bari, bën një garë të shkëlqyer. Iliri ka pas një nëse gjithë atletët banin 200 metërshin e parë më të fortë, Iliri kishte përshpejtimin mas 200 dytë në 400, edhe 400 shpengesa. Është atleti vetëm që bën 2 gara 400 shpengesa, sepse është garë që nuk e bën njëri këto 2 disiplina njëna me tjetrën. O do bëjnë njënën, o do bëjnë tjetrën, sepse janë të dyja të njëjtën ditë, edhe është një ndër garat më të vështira, të dyja edhe 400. Vjen keq që e lanë në një kohë që mund të jepte shumë më tepër, shumë më tepër. Piro, është se ajo fotografia vogël. Besoj se kur e shikon, kena fytyrat e dy të lumtura,
herë mas herë kur vjen, nuk është se vjen shpesh, sidomos tash që edhe prind dhe mami nuk është. Sot rrugët janë ba lviz, shkon lviz, unë shkoj pak ma shpesh për ato vizitet e mia për kontrollet rutin, jo se janë kontrolle, unë i kam kalu gjithë etapat, nuk kam fillu jetë normale, nuk kam asgjë që nuk shkon. Shkoj pak ma shpesh, ai ka edhe një profesion të bukur tash, shumë bukur dhe të rëndësishëm, që pak kush ja beson, me karakterin e lirit që ka pas, shumë është arkitekt design interior për pjesë për arredimet, nuk ka kohë shumë, se koha një inxhinieri ose arkitekti është lidhur me objektin ose me ndërtimin ku është, jeton mirë, ka 2 djem, krejt mirë. Pse e ke quar për vizite Kalaja Rozafës? Arkitekti e ka pa kalan që fëmijë. Por nuk është isoj ta shofësh fëmijë, ta shofësh djalë, e ta shofësh burr. Se sot është pothuajse aty është 45 vjeç një burr. Edhe koncepti i të parit edhe të shkuarit është i ndryshëm nga ajo çka ke kaluar ndër vite. Një zonjë. Kjo është zonja motra ime e madhe, tamam zonjë shpirt, zonjë mendje, motra madhe që shpesh herë po të kem, domethënë, nga diferenca moshës mund ta quaj edhe nan, sepse sot është pension, ka një familje shumë të mirë, është nuk gjen njeri ma pozitive, ma mrekulli se ajo. Kjo është Natasha, motra tjetër. Ajo Natasha, ajo sportistja mirë, sportistja vogël, talenti i gjimnastikës, motra tretë, edhe ajo sot në Tiranë, e thash edhe parë, ka dalë pension, jeton krejt mirë. Kurse këto jemi shqyqyrë, themi që u bam 4 motra një herë bashkë. Sepse ato vinë Shkodër, sepse kanë lindë, e vetëmja tash i sot përveç mejet si njerëz të fisit nuk kemi, se nuk nga që si jemi shkodran, edhe fisi nuk e kemi në Shkodër. Pra, ja banxhi, por Firo, është e rëndësishme se du ta theksoj, unë vërtet kam prejari nga jugu, nga Përmeti. Prindë e mi janë në nej, rrajt janë në nej. Po unë jam linë, jam rritë në Shkodër, jam rritë në këtë qytet, edhe përveç gjaku që kam atë, unë gjithçka e kam të lidhur me Shkodër. Nuk më ka mungu as respekti, as dashnia, as mirësia dhe nga njerëzit. Pra, unë shoh veten, është një shkodrane, pavarësisht se njerëzit që më rrethojnë nuk janë njerëzit e gjakut, por janë njerëzit që më japin për ditë, qoftë një fjalë të mirë, qoftë përshëndetje, pra respekti që kanë karshimejet, ajo është mjaftueshëm për me dhanë me kuptu që dikush më njeh dhe më respekton, kaq. Ta bëj një 3+ këtu, se të e bëj 2.5 lartë, po lartë edhe më lartë, bilet. Alo? Se marë, kam parë një varse, 1.000 euro. Ta marë? Merë. Gjëshim golat bënë, gjëshim. Alo? O se marë, gjo, pash edhe një fustan, unë 3.500 euro. Ta marë dhe këta, apo jo? Merë. Alo, se marë, mendoj që ka ardhur kushton. 3 makinën time të vjetra, kjo makina që kam parë është 35.000 euro. Ta marë? Merë. I kujt është ky telefoni këtu? Imi, vllai. Urime. Bet 355. Ndajmë së bashku pasionin dhe emocionin. Parfums dhe Marli,
Vendi perfekt, ku të ofrohen parfumet e markave më të njohura, 100% origjinale. Make-up puro bio, për një tualet të shëndetshëm, pa substanca të dëmshme për lëkurën. Parfums de Marley, aromat e ikonave botërore, tashmë mund të vishen edhe nga ti. Adresa: Pedonalia Colli Dromeno, Piazz. Rrëfimi është për të njohur më shumë, ne dhe gjithë shkodranët shqiptarët që na ndjekin tani në gjithë botën. Le të bëjmë një bilanc sportiv të familjes tuaj. Drita volejboll, Flamuri futboll, Natasha Bardha gjimnaste, Arbana Iliri atlet, por edhe ai buri i ardhshëm qitës, por edhe ai dhëndri i ardhshëm i familjes tuaj qitës. Piro, si thuti, si e mendon? A thu do të ketë familje, Shqipëri që të ketë gjithë këto, gjithë këtë rendiment, gjithë këtë cilësi? Se besoj, është një sukses i madh, është edhe fat i madh. Fat i madh, unë prap, po të më thush, ktheu para x vjetësh, prap aty kisha shku. Veja një foto e një qitësi, kur qitja jonë konkuronin në arenën ndërkombëtare, të konkuronin për kampion bote, Niko Shtrepi. Niko Shtrepi, super sportist. Super sportist. Aty është me motrën time, me Bardhën. Kampion Evropë. Vitet 80, 85, 84, këto të nuk e marrë mend eksakt vitin. Super sportist. Përveç asaj, një bashkëshort edhe prind i mrekullueshëm. Ne jemi shumë shok. Paktën bile me Besin janë njohur përpara se ne të njiheshim në çift, janë njohur pra kemi kanë njohje të hershme. Edhe sot janë baxhanak. Kur bëhemi bashk. Kjo është Bardha. Fëmia i katërt i shtëpisë, i familjes. Gjimnaste, sekretare e Federatës Gjimnastikës. Më trego pak, si u fute sportit? Ju keni qenë në fillim në shtëpinë e pionierit gjimnaste? Po. Piro, si tradit, unë po visha në një tradit e shtëpisë, e familjes, që motrat e mia më të mëdha ishin gjimnaste. Edhe për inerci, gjimnastika duhet qenë që sport që fillohet herët, unë kam filluar që 7 vjeç gjimnastikën, edhe ishte në shtëpi pionierit. Shtëpia pionierit janë ato strukturat ishin strukturat, duhet të janë prap strukturat që kishin ato grupe sportive, edhe stërvitin e banin ish pallati i sportit. Se ishte afër me shtëpinë e pionierit. Fëmijë elastik, fëmijë shkathët, isha mirë në gjimnastik, në një garë, pastaj që u zhvilluan mes shkollash, aktivitet shkollor, shkollat e qytetit, fillore, në një garë në stadium, në garën e 50 metrësh që ban, dola para. Dola para dhe atëherë edhe 7-8 vjeç, nuk edhe s'kupton që dele para, që unë si loj. Të nesërme në shtëpi, ka kërsit dera, ka vjen një burr. Unë nuk isha fëmijë, të them drejten, nuk se njifja. Por, i matë njifshin shkodër. Shkurt, personi ishte trajneri në Rum, Zoti Fetit Distari. E që fjala parë që i ka thënë Timeti, ka thënë, ajo vajzë është një fenomen. Unë do ta marr e ta çoj ta bëj atlete. Po merri këtan, po është në një sport tjetër. Lene ta se sa shpara sport, aja është për këtë sport. Edhe unë nesër me fill kam kalu kënej, dhe që ka qenë tetor ose nënori 76-ës. Atëherë kam filluar aktivitetin atletikës, kam ba
Pastaj karriera 76, që ka fillu deri në 2000 ka qenë gara fundit, qershor 2000, është një karrierë shumë e gjatë, për një atlete femën. Por i kërkove të falur trajnerës të gjimnastikës Halime Tuzit, se e le Halimen dhe kalove tani te atletika me Vildan Tufin, Nisa Balën. Unë noshta nuk e kam dash gjimnastikën. Noshta ka kënë dikush tjetër që i ka kërku të falur. Edhe që i ka kërku të falur mund të kenë që një feti, sepse atë ishin marrëdhënie të ritunish edhe është një sport që më tepër ka drejtuesa se sa atlet. Sot mbaj mend vetëm 2 atletë, të cilët konkurrojnë dinjësisht në arenën ndërkombëtare, se këtu konkurrojnë me veten e tyre. Si e shikon këtë? Pero kur kam fillu sportin, ne kemi fillu grup masiv. Ne jemi grup 50 vjeçar, pak më shumë dhe pak më tepër, që kemi fillu pothuajse të njëjtën periudhë. Rekordmena të moshave, dhe të rritunve tjerë deri në profesionist. Kur ke masivitetin, kur ke grupin e madh, nuk ka shanse që të mos gjesh një cilësi, sot nuk të afrohet, sot është në regres, për mua është në regres, është në ramje të lirë. Të ta gjejmë psehin, gjithmonë psehi është nalt, nuk është poshtë. Psehi është nalt, ne kemi qenë fëmijë, nuk kemi bërë plane fëmijë, nuk kemi ditë se do fillojmë sportin edhe do bëhemi vipa, ose do bëhemi me lek, ose do bëhemi të pasur, se s'ka kenë atë kohë, nuk ka kenë kjo. Sot e mendoj, janë fëmijë të futun me një mendim nga prindi sigurisht, nga shoqënia, nga njerëzit më të rritur që ndjojnë, që duhet të jetë mjet fitimi. Po bëju një herë, filloje, bënu. Që shkosh te vipi, e ka një rrugë, është një malore. Po jo, jam vip e du mu ba, jo më nuk je, do bash. Kjo është, për mu është koncept i gabum sot, edhe është mbjen keq që është në ramje, pavarësisht ka kampion, ka një ekip se Shkodra gjithmonë mundohet me nxjerr grupe, unë i shoh ramje edhe nga rezultati. E filloj me ju. Në mars të 77-ës keni bërë një garë të parë që e man mend, një cross në Berat, ku dole e dyta. E dyta. Isha 10 vjeçe, ishte gjaja parë që ishte aktiviteti i parë i vitit, aty më çun, dola e dyta, 600 metër ka qenë, e kam edhe diplomën, ishte gara lozë për që fëmijë, gjithsesi, ajo ka qenë gara parë që unë kam bërë për. Dhe kalojnë disa muaj, vjen vera e 77-ës, ku vendos rekorde për 10 vjeçë. I ke ato diplomat piro, i ke në foto, janë 2 diplomat e para që është kërcimi zgjati edhe 50 metrashi. Ndër të dyja, është 3.64 është kërcimi zgjati edhe 7.7 më duket është kërcimi, është 50 metrashi. Aty janë vendos rekordet jo vendos, po thyrë rekordet, se ishin, u thyrë rekordet e para. Pastaj gjithë periudhat që ne kemi me mosha 10, 12, 13, 14 e me radhë, gjithë kam pas në ngritje. Për çdo moshë unë kam thyrë rekordet. Nuk po diskutoj vendin e parë, se kur thyrë rekordin e ke garantuar vendin. Por ka ndodhur një kontradikt. Pikërisht ju keni kapërcyer moshën dhe 14 vjeçe ke konkuruar me të rriturat. Ke qenë në basketbol në klasë sportive, por kur erdhi puna për të marrë pjesë në Spartakiadën në Durrës, që ka qenë një aktivitet i jashtëzakonshëm për mendimin tim, gjunaf që shuar, ty të morën se ishe 1,58 cm, 3 cm më pak. Pra 14 vjeç të lejuan të konkuroje me të rriturat. 3 cm nuk të morën. Ma trego pak. Unë piro krahas stërvitjes që kisha në atletik, ishte jetosha me atë pjesë, unë isha edhe në klasë sportive për basketbol.
Klasa sportive filloi nga klasa e 4-t, 3-t, 4-t në fillore deri në klasën e 8-t, 4-t. Po luja shumë mirë mos të bë. Në rreshtin kur fillot e ora mësimit, nuk isha në fillim të rreshtit. Isha gati nga fundi për gjatësinë. Sepse gjithmonë kur jehet një klasë sportive, u mendote që gjem ato që kishin perspektivë që të shohin gjata, sepse ka disa parametra fizik që një mësues i edukimit fizik duhet i kuptojnë me herë, jo gjatësia, jo kamp, jo gjata etj. Pra për llojin e sportit. Në klasën e 8 ishin 5-she, s'mundashin 5-sha parë, 5-sha dytë, se kështu ishte në mësim. Kishin ardhur ato cilësitë fizike, masat që vjen aty 1.61 duhet të jetë gjatësia për me shku në Spartakiat. Vallë viçova që kthemrat nalte nuk e mbrisha 1.61-shin, me ta pa shku. Më ka me të merak se luja mirë, isha në 5-shet të skuadrës. Unë e lo sot prapë shumë, më pëlqen basketbolli, kam mbrojt basketbollin në stërvitje. Ne kur mbleshim me vajzat, gjithmonë për Servili, që për Servili gjithmonë në xemjen e parë kishim me basketboll, se ishte mjet i mirë lëvizjeje, nxemjeve, shkallësie, ishin disa elementë që na jepshin që na doshin edhe për pjesën e dytë të stërvitjes. Përmendë një emër, Vildan Tufi. Dhe unë gjithnjë e kam thënë, ka njerëz që nuk kanë moshë. Ne këtë pranojmë në politikë, ku marrin një pensionist e bëjmë president, por nuk e pranojmë jetën e përditshme kur i themi ke dalë në pension. Vildan Tufi, që unë e quaj rektor i atletikës shqiptare. Të ndjekim bashkë, çfarë ka thënë Vildan Tufi për Arbana Bekteshi. Për Arbana Bekteshi, ose Arbana Xhanin në vajznin e saj, e njoftë që është në moshën 10 vjeçare, kur një ditë stërvitje në stadiumin atë hershëm Vojokushi, pra bëhet fjalë për vitin 1977, kur Arbana ishte 10 vjeçe, kryetraneri i ekipit vllaznis ishte i mirënjohur, i profesori, mësuesi i popullit Feti Didizari, një legjendë atletikës shkodrane. Më afrohet edhe më thët, Vili thët, shikoj e thët një fenomen. Ky fenomen ishte një vajzë vogël me kam gjata 10 vjeçare që po vraponte në kampionatin e shkollave. Kjo ishte Arbana Xhani. Dhe pikrisht mas një mujit, në kampionatin e 10 vjeçarëve, sa atëherë ishin ekipet zinxhir, Arbana dele para me rezultatin 8 sekonda e 1/10, që ishte një rezultat shumë i mirë për një fëmijë të vogël 10 vjeçar. Edhe pikrisht Fedizari më thët, i ke djemët, pse se afron edhe këta vajzat e vogla? Pra, vajzat e vogla ishin nërtjera, Leman Rakaj, Valbona Ura, Valbona Teli, edhe një grup vajzash tjera që ishin në kampionatin e parë të 10 vjeçarëve, pra bëhet për vitin e lartë të 1977. Krahas 10 garistave, unë i mora edhe këtë grup të vogël që m'afroi me intuiten e tij Feti Dizari. Por shumë shpejt Arbana u bë një sportiste e mirë, dhe pikrisht mas 2 vjetëve dhe 3 vjetëve që Arbana bëhet 12 vjeçë dhe 13 vjeçë, ajo shkëlqen me rezultatet e saj, sidomos në vrapimet e shpejtësisë. Arbana që në Spartakiadën e vitit 1984 shkëlqen me rezultatet e saj kur është 15-16 vjeçë. Dhe pikrisht në ato vite Arbana bëhet kampione kombëtare në vrapimin 100, 200 metër, 4x100 dhe 4x400. Ku edhe sot rekordet e stafetave 4x100 dhe 4x400 janë të Arbana Xhanit. Krahas vrapimeve Arbana mori pjesë edhe në kërcimin zjatit her mas heret, me qenë se për nevojat e ekipit kishim nevojë për pikë.
si i thohet, për vllaznin, e cila për 15 vite me radhë ka dalë kampione absolute edhe me femrat. Por Arbana pat një kohë edhe shkputje, por edhe ngritjen e saj intelektuale e kishte primare. Kështu që Arbana kraha sportit, marroi edhe Institutin e Lartë Kulturës Fizike Vojokushi, edhe u kthy edhe mësuese, që sot është një pedagoge e nderuar në Universitetin Luigi Gurakuqi në Departamentin e Edukimit Fizik dhe Sportit, ku ajo e jep kontributin e saj për formimin e mësuesve të edukimit fizik dhe sportit. Por e veçanta e Arbanës ka qenë edhe kjo që ajo u mor shumë edhe si trajnere atletike në vitet 96, 97 edhe mbrapa. Dhe pikrisht Arbana u bë edhe nën dhe ushqej sportin tek vajza e saj Lori, e cila shpejt edhe ajo u bë një sportiste e njohur, dhe sidomos në vrapimet me pengesa dhe në kërcime. Akoma sot për shembull rekordi i para trejave mahet nga vajza Lori, pra, me një rezultat që është e vështirë për ta përmirësu për moshën e saj 15-16 vjeçe. Rezultati është 11-84, por mos harrojmë që ky rezultat për shembull ishte pjesëmarrje në lojrat ose në Olimpiadat e 17 vjeçarëve, në kampionatet ballkanike të trejave, pra ecuria ose përvoja e Arbanës u trashëgua dhe tek kjo familje sportive, se bëhet fjalë edhe për Besi Bekteshin, pra shoqin Arbanës, që ka qenë një qic i shkëlqyer edhe kanë kontribu për sportin shkodran e tjera. Unë fola në përgjithësi për Arbanin për rezultatet në Shqipëri, por nuk duhet harrojmë edhe për rezultatet në arenën ndërkombëtare, sidomos në Kupën Bruno Zauli ose në kampionatin ballkanik apo në mitingjet e ndryshme që janë zhvilluar, ku Arbana gjithmonë ka shkëlqyer dhe ka fituar edhe medalje ndërkombëtare në stafeta ose në vrapimet e shpejtësisë. Dhe sekreti i atletikës shkodrane ishte që ka pas një masivitet të madh dhe për më tepër aftësia ose përvoja e trajnerave në përgatitjen e këtyre atletëve cilësor. Nuk bëhet fjalë si sot për shembull që kemi vetëm 4 ose 5 trajnera, por kena pas shumë disiplina, kena qenë pothuajse 22 trajnera për djemë dhe për vajza. Të gjithë disiplinat të ndara dhe çdo disiplinë kishte minimumin 10 deri 20 sportista, qofshin djemë, qofshin vajza. Dhe ky masivitet, pra prej 150-200 atlet, se 100 atlet i kena dhe sot në pistën e mrekullueshme të stadiumit Loroboriçi, por atëherë ishte më vështirë, po ishte më e bukur se nga ky masivitet delshin kampionat, delshin rekordmenat e atletikës dhe vazhdimisht zinxhiri vazhdonte dhe nuk u shkpuste. Urimi më i mirë do të ishte që unë të vazhdoja punën, të jep atë kontribut që e kam për momentin. Arbana, bile urimin e parë që mbani për Izmirin për titullin lartë të kampionit e Evropës me Izmir Smajlin, më thonte profesor arrite atë që se ka arrit askushi në Shqipëri, dhe është qeshfia mi tort. Gjithmonë duke u nis prej moshës edhe përvojës teme shumë gjatë, 50 vjetë sot që jam trajner i atletikës, sot Shkodrane, po dikur edhe në Tiranë me ekipin e Partizanit e tjere e tjere. Arbana Xhani e njoh që kur ishte 10 vjeçe. Një ditë në stadium Shambilin duke këshillu një vajzë të vogël. Ai ishte një vajzë, si thojmë na pidigon, një vajzë simpatike, e shkate, shpejt në manovrimin, lëvizje, thomë, vilqashi kjo më vili, i kja do batë rekordmenja Shqipnisë. Edhe që ai moment, më nëjna fillej stërvitjen, edhe unë në stadium ishe, edhe ajo fillej me dhanë që në hapat e para, fillej me dhanë zote e saja, duke thyrë rekordin në 50 metër,
që ishin dikur me fëmijët e vegjël që mosha 10-12 vjeç, madje kaloi në vrapimet 100 metër, 200 metër sipas moshë vetë, duke thyer rekordet kombëtare të moshave 100 dhe 200 metër. Pa diskutim ishte vajza më me perspektivë, domethënë pa tjetër merit kishte Vili, duke përpunuar në mënyrë, domethënë punuar në mënyrë siç punon Vili në sektorin e vet, shumë shpejt u bë femna e parë që kërcej 1600 metër kërcim zgjatit, duke thyer rekorde kombëtare dhe u bë majse 3 rekorde kombëtare 100, 200, 4 rekorde 60, 100, 200 dhe kërcim së gjatit. Mandej kaloi me një herë me një vrapim me shpejtësie që metët rekordmene e garës 100, 200 metër dhe 60 metër me sallat mëllëne që u bashin dikur u bate në Athinë, duke thyer disa herë rekordin kombëtar. Arbana një vajzë e mrekullueshme, një punëtore e jashtëzakonshme, gjithmonë domethënë kishte dëshirë për me dhënë rezultate, një vajzë i matë regjim tamam sportiv, shumë e dashur me shokët dhe shoqet e veta, gjithmonë e afrume dhe i krumullohet rreth vetet shoqet e veta, pra me fjalë një vajzë e kompletume. Arbana u martu me Besen, një qiç, domethënë në atë kohë ishte ndër më të mirë të Shqipërisë, e la pak kohë sportin, mandej na rifilloi përsi. Dhe unë pata fatin e mirë që fillova me stërvit Arbanën, sepse stërvit që njëkohësisht edhe vllajën e vet Ilirin. Arbana si vihet mas një periudhe të gjatë, domethënë mas lindjes që vihet në gjendje, domethënë si në fillim të domethënë zhvillimit të sportit të saj, erdhi mjaft e lodhën si thotë fjalës, po me një punë të vetmohueshme, me një punë, me një sistematike në punë, përkushtim në punë, e tjerë domethënë nuk di edhe unë çfarë them tash problemin e saj, stërvitjen e bate 3 orë, 4 orë ndiq stërvitje dhe arriti ta marrë vetin dhe brenda një kohë të shkurtë të thellë dhe rekordin kombëtar në vrapimin 200 metër. Pero kjo është një foto sa kishim kalu adoleshencë, ishim ato vajzat 18, 17, 18, 19. Po ajo foto janë të trija shoqet e mia, shoqet mira të mia, sportiste shumë të mira. Është Lemani, Lemarakaj, kërcyese zgjatit. Është Vera Bregu, që sot Vera duket sikur po të flas për Verën, si të flas për veten me kuptimin që ja di Verës gjithë rritjen në sport, shumë cilësore, po është edhe një vajzë tjetër aty që është mikja ime e shtrejt, që sot nuk jeton më. Valbona Teli, dhe unë ma të qëllim e kam nxjerr atë fotografi, se ka qenë një sportiste shumë e mirë, kërcyese s'naltit, një kërcyese shumë e mirë, një 83, të kërcesh një 83, kohë për kohën ishte shumë mirë, ishte talent për moshën, kemi bërë stërvitje bashkë, ishte një grup që imi stërvitje të 4 një herësh, edhe për nërë, të them të drejtën, për nërë të saj, unë në nxorë atë fotografi, sepse sot nuk ndodhet mes nesh edhe... Por është një disa metra larg kësaj studio, që në tonë ndershëm me punën e vetë, kur ju i keni thyer rekordin 20 vjeçar në kërcimin së gjati 5.98 të madhes Angelina Gurakuqi. Sot, ajo me punën e ndershme, jeton, shet, roba, diku këtu afër. Po, Piro, unë për zonjën Angelina kam, të them, sigurisht janë fjalët më të mira, ka qenë super sportiste. Por edhe një gjatë tjetër që unë stërvitjen e parë, kur erdha nga, domethënë kur fillova rishtasi, unë me Angelinën e kam filluar. Ajo ka qenë trajnera jeme e parë. Fëmijë. Ajo ka qenë trajnera jeme e parë. Ishte e re, sigurisht ishte e re atëherë, edhe vitale. Pra ishte një grua e fortë, një sportiste shumë e mirë, të kërcesh 5.95
kur e ka kërcyer ajo në vitin eksakt 70, ku diun sa mund të kenë se majnë më shumë. Kur theva rekordin, e kam thënë në Shkodër. Një rekord 20 vjeçar që unë sinqerisht stërvitesha për kërcimin zgjati dhe për garat e shpejtësisë. Po në vërtet gara ime që unë jam rrethuar me dashurinë për garën është 200. Aja është gara ime që e kam pas njëtën për trup, kam jetu me atë, pavarësisht se 100 e kam ba mire, kam qenë kërcyse zgjatit, kam të rekordin kombëtare, kam kalu 6 metrat, jam atletja parë që kam kalu 6 metrëshin në Shqipëri. Atë ditë që është të rekordi, unë kam fillu garën e kërcimit zgjatit me njëherë, 10 minuta ose 15 minuta, pas garës 200 metrëshit. Se zakonisht në programet e një që bën 200 nuk e bën edhe kërcimin zgjatit. Edhe nga që janë të dyja një orar, nuk përballohen dot. Unë kam thyer më herë, kam vuat rezultat, është fat sepse pirot është fat e madh sepse ke lanë diçka në histori, ke shënuar në historinë e sportit. Edhe kjo është për mua është një qëllim i mbritur, si me këtë rezultat, si me rezultate tjera, qoftë edhe me emrin që kush e njeh, me falenderoj. Një mik i këtij emisioni, inxhinier Agim Gruda, tentoi që t'i bënim një ftesë për të ardhur këtu në këtë studio, për të rrëfyer ajo në mënyrë të prerë. Nuk pranoi fare median dhe shikon punën e vetë të përdiqme. Teksaj, kur media nxjerr mesazhe erotike deri në kuvend këto ditë, nxjerr investigatime nga më të ndryshmet, ne do mundohemi ta bëjmë këtë për ta sjellë te dëgjuesit, shikuesit tanë, këtë figurë të madhe që ti e përmend me shumë nostalgji, me shumë respekt, por tërësisht e haruar, siç ka qenë e madhe Maria Ranzi, që u përcoll për atë jetë me 3-4 veta, kur varimi i saj duhet ishte bërë jashtëzakonshëm në Shkodër. Ke drejt, Piro. Unë Angelinën e takoj prap. Të të fus mik kur kam mundësi, do ta provoj. Por nëse ka refuzu një herë, e dytën është edhe më vështirë që t'ja bësh kërkesën, që të pranojnë. Por nëse ju ma jepni këtë leje, këtë detyrë, do përpiqem. Unë e takoj edhe është një gru shumë punëtore. Ndërsa për zonjën Ranci ke drejt, është mjeshtra e parë e meritume e qytetit Shkodrës. Por s'duhet me harru, ose duhet me e ditë njerëzit, nuk po e them pa qëllim, Piro, se nuk më interesojnë që tjerë të dinë se qa jam unë. Jam femna dytë që jam mjeshtra e meritume e Shkodrës. Mjeshtra e meritume. Medalje e artë, jo mjeshtër sporti, është një shkallë më lartë. Nuk e them pa qëllim këtë. Se kam një dosje që po më sillet rrotull tash 3 vjet dhe më ka ardhur këtu, Piro. Nuk e du ma atë titull, nuk më pëlqen ma edhe sikur të ma japin. Nuk e du. Kjo është një prej atyne zhgënjimeve. Gjitha këto i kam marrë, mi kam dhanë, si i kam meritu. Këtë që po kërkoj është ba një dosje që po shkon, që po mshehet, që po futet në përsirtar. Po e ke shumë kollaj. Duhet ta anësohesh në një nga partitë gati 100 ka rritë numri i Shqipërisë, që ti ta marrësh, apo se di, se se bën? Jo, nuk më intereson. Jam unë, po është edhe ajo zoja tjetër që sot jeton në Suedi. Nuk ka si atë atletet si aja. Po në shofim e po në gjojmë se kush po i merë, për qatë duhen. Unë jam ne jemi mësu me stimuj moral, Piro. Dhe Maria Ranzi bënte atletik, ku mentaliteti ka qenë pak i vjetër.
dhe ajo sakrifikoi jetën e saj, sepse të merreshim me atletik, të dilshim me kilota, unë kam arritur. Ka thuj tabu të kohës shumë, ajo e, Angelina e, ka shumë atletet tjera, që Shkodra i ka pas me cilësi që mas lufte, mas lirimit, që ka qenë janë thuj tabu të vajzave që janë në sport edhe të daljes në uniform sportive. Ta bëj një 3+ këtu, se do e bëj 2.5 lartë, po lartë edhe më lartë, bilet. Alo? Se marë, kam parë një varste, 1.000 euro. Ta marë? Merë. 600 golat bënë, 600. Alo? Se marë, gjo, pash edhe një fustan, unë 3.500 euro. Ta marë dhe këta, apo jo? Merë. Alo? Alo, Zemër, mendoj që ka ardhur kushton. Për makinën time të vjetër, kjo makina që kam parë është 35.000 euro. Ta marr. Merre. I kujt është ky telefoni këtu? Imi, vllai. Urime. Bet 355. Ndajmë së bashku pasionin dhe emocionin. Parfums dhe Marli, vendi perfekt ku të ofrohen parfumet e markave më të njohura 100% origjinale. Make-up puro bio, për një tualet të shëndetshëm, pa substanca të dëmshme për lëkurën. Parfums dhe Marli, aromat e ikonave botërore, tashmë mund të vishen edhe nga ti. Adresa: Pedonalia Coli Dromeno, Piazza. Dhe e peti e para, apo të pa i pari. Ky shikimi që më vonë u bë bashkëudhëtari i jetës tënde. Me siguri ka pa i pari, sepse më rritën me dylbin të arma, pa jo foto piro, është të prekem, këtu e di që të prekem, ajo foto ka qenë, është jashtëzakonisht e rëndësishme. Ato dy burrat aty janë duke prit një lajm. Nuk ka pas ditë më të keqe, më të vështirë, se për ato dy që janë aty jashtë. Unë isha më rënd, isha gjumë, nuk dite që do bëhash me mu. Unë e di që kanë vujtë shumë, se unë i kam kuptu mrapa gjitha, se unë nuk kam kënë një informacion të smundës teme. Kam qenë krejt letë, e kam pas në diçka të letë, mu më kanë thënë. Të gjitha ato që më kanë rrethu, i kanë ditë limitet e jetës time. Ato janë duke prit mbas 8 orësh që të vite i përgjigje aty. Ajo është fotografi e rëndësishme shumë. I dedikuam shumë. I dedikuam ati vllajt vogël që ban pa mujtënën. Pa shortet sigurisht që nuk e laj gjithë jetën. Janë 30 vite piro, 30 vite janë shumë, janë pak, po janë 30 vite me cilësi jetë. Ajo është foton kalan në Shkodrës, është foto e çiftit. Por ai im shoq Vesi ka një pasion jashtëzakonisht madh për atë kalaje, për ato gurët, për pjesët e monumenteve, për ajrin e pastër, për atë nalësin, aty të ajo foto as kërkur s'është si për nesh. Dhe më thanë, ne jemi më naltë, të pika më naltë të Shkodrës për momentin. Atë fillim vedin të lirë. Ky është çifti që aty ka festu një përvjetor martese. Por,
flokët nuk ngjyen. Dëndësia e milimetrave katrore, sidomos në kokën e burrave, bie dhe vjen një moshë madhore e çiftit. Është fotografi e re në një eveniment familjar. Aty ka ndryshu mosha, thinjat. Çdo gjë tjetër është nga para. Ka ndryshuar shumë profesione, Besi. Ma trego pak, i ka qenë gazetar, shkodran, rritur në Tiranë, ka qenë drejtor dikuni nga kanalet televizive këtu në Shkodër, është akoma, ka qenë në muzeum, por është i përditshëm në shtypin e shkruar. Asnjëherë se kam kuptuar asnjë njeri me kaq pasion në këtë moshë, sepse ti je në një dasëm 4 orë, fillon te mezi e parë dhe mërzitesh te mezi e fundit, por çdo ditë shkrim vetëm ai e di. Ti e di? Është profesionist, Piro. Duhet qenë profesionist, ka dhe pasionin mbrapa. Është rrit një familje ku i ati është gazetar. Bota ti është e moshën, lexon shumë, nuk punën dhe pasionin kur i ban bashk, nxjerrë dhe cilësinë. Pastaj pjesa tjetër është edhe gjendje, Zjerësh rendiment, zjerësh cilësi, është gjendje situatë, gjendje mirë, ndërsa punën e profesioneve, jo për fatin, jo për zgjedhjen e tij, por rrjedha e jetës i ka ardhur në mënyrë tillë që ju desh me ndryshu, ka kënë këtë studio dhe e ka thënë vetë. Tu Piro, jam me tip shoq, me vllajën dhe me nusën e vllajt në Gjermani. Po bëhem gati për me shku në sallë operacionit. Është një fytyrë e lumtur e imja, por fytyra e tyre nuk është. Unë gjithë shpresë. Kurse këto dy janë dashnitë e mia, lumturitë e mia. Mu Zotin fali natyra, më fali një vajzë. Edhe kjo jo për zgjedhjen time, dhe më thanë që nuk kam fëmijë tjetër. Po, shumë e lumtur, është një familje e bashkuar, jetojmë me njëri tjetrin, pavarësisht se vajza sot ka zgjedhur të jetojnë në një qytet tjetër, edhe me punën. Ato janë, ajo është rrethi vogël, unaza vogël, por që është shumë e rëndësishme, është bërthama jetës. Këtu po përgatitesh për të bërë kryetare bashkie, ministre? Jo, ajo është vendi im i punës, ajo është tavolina ime e punës, e profesionit të dytë, pra pas sportit është profesionit që unë jap mësim në Universitetin e Shkodrës. Është vendi, po nuk përgatitem për asnjë zgjedhje tjetër. Piro, kam bërë zgjedhjen më të mirë të mundshme. Dhe e përsëri këtë fotografi, ka qenë... Shikoje, është ditë e lumtur në qytetin tim. Ajo jam unë kur bëj stërvitje. Jam në det, por det duke bërë stërvitje, dhe më thanë, në kohën, në pjesën e Ranës, që... Në Velipoj? Velipoj, po. Tu jam një moment, po kam bërë ushtrime, duke bërë ushtrimet e tokës, që thëmë në ushtrimet e streqingut, tak një fotografia, është moment që mu më kujton se isha duke bërë stërvitje, po mundohem nga pak Piro për stërvitjen, pëlqen. Pse zgjodhe pikërisht vrapimet ku njeriu konkuron me erën? Unë gjithmonë kam konkuruar me erën,
piro. Si nuk pata fat i herë ta kisha herën mrapa. Nuk kam pas fat asnjëherë. Kam kam pengje unë cilësisht e kam jetu mirë sportin, por sigurisht ke edhe pengje mren. Kam i peng për shembull për 100 metërshin, që nuk ma dhanë rekordin. Ishin 2 kronometra, 11.6, ishte 11.8. 11.6, nëzorën 11.7, më nëzorën barazim. Kjo është një nërpengjet që meti pa u thy. Pastaj peng tjetër kam, prap, po. Pengu i dytë, 1.7 gash? U pata përgatit, po është peng, pyro. Është peng, unë në periudhën e rekordeve të mija, kam një servit me profesor Rrëfim. Sot është jeton jashtë, në Kanada, aty ka kënë kulmi i rezultateve. Kemi provu përveç 100-200, kërcimi zgjati e lash, piro e lash se nuk, edhe filloj pak problem me gjunin, po e lash se kisha konflikt me 200, njena do të bite, edhe do të rova me elan. Nërsa 7 garshin e kisha, se unë stërvitesha me gjitha elementet, i kisha disa element shumë të mirë, që mund shkoja edhe për rekord. Kjo pist do kujtohet nga ju, nga ta dhe ato që e kam parë, sepse tani po ndërtohet një stadium thjesht futbolli. Pista legjend e Qemal Stafës, finish. Kjo është finishi, kjo është një foto, rastësisht ajo shoqja ime që është e dyta, e kishte nxjerrë për vete, po Firo, ajo foto ka një numër, ka një numër. 703. Që është ditën e parë deri ditën e fundit është ai numri im. Ju që po na dëgjoni tani kudo që jeni, nëse keni ndërmend të bëni karrierë, zgjidhni 703-shin. Tu jam 16 vjeç në Shkodër, Piro, kam thyer rekordin e 16 vjeçarve me të rritunit. Kam kalu me të rritunit që 14 vjeç, aty kam dalë para në Shkodër, është fotografi. Më vjen keq, Piro, se ne kemi shumë fotografi, po që nuk na kanë rënë dorë. Në shkallët e stadiumit të atëhershëm, po bëhet sot një gjigant, një vilë e diskutueshme, te Qemal Stafa, ju me diplomën dorë. Është një garë me diplomë dhe medalje. Jam prapë aty jam gjimnaziste me medalje. Aty fillon karriera ime, dhe më thanë që është një ngritje. Nuk mungoni dhe në pistat ndërkombëtare? Atë është një aktivitet në Sloveni, duhet të gara 100 metrëshit, me ekipin kombëtar. Këtu jam një orë mësimi, ma ka bën një studente një fotografi, që përsërisha në mësim. Por nuk mund të ikësh nga kjo botë pa e parë, pa e ndjerë qytetin e lindjes me tartan, me që u prish në kryeqytet. Piro, unë sajë që shkoj në stadium, unë prekem. Sinqerisht unë prekem. Është një gjak krejt ndryshe, nuk është mahi asgjë që ka kenë, është një gjak krejt ndryshe, është bërë një mrekulli. Lumë, kush do vrapojnë aty. Ajo e qëndrimi aty të kursia është kursia ime, është kursia dytë. Unë gjithmonë kam zgjedhur kursinë e dytë. Po pse ti gjithnjë ke luftuar për vendin e parë dhe pse nuk je në kursinë e parë që është më e mira dhe në dytën? Kursia e dytë kisha gjithë kundërshtarët para. Kursia e parë ka një kthesë pak më të fortë. Unë kisha gjithë kundërshtarët para, kontrolloja garën. Pra kisha e nxjisha garën te 100 pastaj. Këtu jemi një Amerikan? Jo, ky ishte hollandez, duket, jemi një aktivitet evropian. Te ky aktivitet keni qenë edhe ju, zoti Biro. Bruno Zauli, një organizim i jashtëzakonshëm. Gjë që sot kemi parë që bryla vetëm për të bërë një rrugë jashtë shtetit për fituar $100-200 që është turp ta komentoj dhe t'ju a them. Këtu jeni gati? Këtu kam marru garën,
dhe më thanë, kam kry garë dhe që duket po marrë robat tjera të vishem. Këtu nuk jeni Kemal Stafa? Ja, këtu jam në stadiumin e Elbasanit, ka pas karakteristike ato pemët mrapa, po ka pas fat të mirë sepse Elbasani ka pas pistë të mirë. Ka pas pistë të mirë, ka pas kushte të mira për vrapimin dhe ka pas rezultate të mira aty. Kurse këtu, të kjo foto, është foto e vonshme, duhet jem në 99-ën në atë foto, një garë 100 metrëshit ndoshta. Një fotografi që flet shumë, ku ju jeni mbajtësia e flamurit dhe mbas jush është nëna e atletikës, Anusha Qetaku. Këtu pyro jemi në një aktivitet balkanjad në sallat e mbyllura në Greqi. Zonjë se ishte nanë fëmije, një atlete e përkushtume, u stërvite shumë, e kishte pasion, e kishte edhe punë, edhe profesion. Më vjen keq që është ndarë në mënyrë tragjike nga jeta, ju e dini historinë. Ndoshta aty mund të jetë dita para fundit, para largimit nga botra. Për të shpëtuar një talent të re në një pushim që ne bën gjatë rrugës së kthimit nga Athina në Tiranë. Le të ndjekim çka thon për ju. Arbana nga i njoftë të rreth viteve 70-80, në drejtimin e profesorit Vildan Tufi. Ishim atëherë grupi i moshave. Unë kishe një faqe në një ekip femrash, ku marrëshim pjesë, ku ishte Vera Brego, Valbonatelli, Leman Rakaj, po kështu edhe Arbana Xhani. Unë ishe vetëm i mashkull në atë ekip. Kena kënë një ekip që ishim komplet kampiona të garave të kërcimeve dhe të vrapimeve të shpejtësisë, po ashtu edhe shumë gashit. Të dalim të Arbana Xhani, një atlete shëmbullore, një vajzë e rregullt, një vajzë e talentume, një vajzë që nushet edhe për publikun e Shkodrës, për sportdashtit ta kenë të ditën që ajo ka kenë jo një vrapuese shpejtësie, por ka kenë një kërcyese zgjatje shumë e mirë, ka kenë një shumgarise shumë e mirë, ka kenë një vrapuese të disiplinave 400 metrë shumë e mirë. Plus garave të shpejtësisë, ka marrë pjesë edhe në garat e stafetës, 400 dhe 400 metrësh. Një vajzë shembullore në të gjitha drejtimet, pjesëtare e ekipit kombëtar. Maja ko më duket që shoqënia ka kenë ma e lidhur, edhe grupi përveç ekipit të atletikës, të gjithë sportet komunikoshin shumë mirë me njëri tjetrin. Si në këto ditë sotme, më duket kjo traditë e mira të hyjnë viteve nuk është ashtu. Nuk e di pse, po përpara ka kenë një shoqëni ma mirë e ma sinqertë. Ne njohim zotrin Feti. Zotrin Feti jo vetëm për Arbana Xhan, po zotrin Feti për të gjithë sportistat ka kenë të them një prind i dytë. Ai përveç se në stërvitje ai interesote për të gjithë sportistat edhe në shkolla, si shkoshin të gjithë sportistat, marrëvajtje me procesin mësimor. Për ne zotrin Feti ka kenë një ndër legjendat e atletikës shkodrane dhe asaj shqiptare. Të them të drejtën, stërvitja në atë kohë ka kenë, si që mendojnë, ka kenë ma e pastër. Sportistat të stërvitin ma shumë se në këtë kohë. Tani nuk bëjnë stërvitje ma të se 1 orë gjysë ose 2 orë, kurse atëherë minimumi ishte 3 orë gjysë dhe në 4 orë stërvitje. Të flasim i fije dhe për problemet e damtimeve sportive të krahasu kohën e sotme me kohën atë. Nuk është se kena pas përpara as fizioterapist, as mjek sportiv, por ne ishim mjek të vetvetes, ashtu i bashim vet automasajet, e tajtoshim vet trupin ton. Besoj se damtimet kanë kenë më ashtu fal stërvitjes të rregullt që kanë bë. Nuk kishte as edhe një lloj ditë të pushim gjatë të gjithë vitit. Pushimi mund të jetë vetëm ditë të festave, ndoshta vetëm nata vitit të ri mund të na date nga stërvitja. Besoj se mund të jetë një ndër kënaqësitë më të mëdha që unë kam përjetuar vetë që në një gjysh, edhe ja dëshiroj gjithë secilit të arrijë këtë të jetë gjysh ose gjyshe. Besoj se ka për të kenë një ndër gjyshet më të mira që mund të ekzistojnë. Aja ka një vajzë
se unë jam shumë i lidhur me familjen e saj, ai ka një bashkëshort të mrekullueshëm, një është sportist, ka një vajzë të mrekullueshme, është atlete, edhe ja uroj të gjitha të mirat në jetën e saj edhe një gjyshe tepër e mirë. Ka për të qenë shumë e dashur me nipin apo mesën e saj. Pirov, Arbanin e kam njohur për shumë vite, sepse këna kanë bashkëpunëtar në sportin atletikës, por fillimisht Arbanin e kam njohur nga radioja, nga rubrikat sportive që jepte Radio Shkoda para shumë vitesh, ku emri i saj u lakote vazhdimisht si një sportiste shumë cilësore, kampione dhe rekordmene. Fati i madh është që unë me Arbanën të ishim të dy në një ekip dhe me të njëjtën disiplinë. Te Arbana unë kam pa një përkushtim të jashtëzakonshëm, një sportiste shumë e talentuar, me një vullnet të papam për me arrit objektivat e saj. Unë besoj që Arbana është një nga përfaqësuesit më të denjat të atij brezit të jashtëzakonshëm në atletikën e femrave, dhe besoj që e ka përmush mas mirë gjithë karrierën e saj sportive. Do të them që në kushte jashtëzakonisht të vështira, sidomos mas viteve 90, kur Arbana edhe u banon, pash atë që rrallë e kam pa në atletet e tjera, që u rikthy në atë pozicion që kishte pas para shumë vitesh kampionat dhe rekordmene. Për Arbanën mund të them një gjë, garat ishin një formalitet, sidomos gara 200 metrave. Nuk ishte kundërshtare. Arbana kundërshtar kishte në gjykimin tëm rezultatin. Ai ishte objektivi i Arbanës, ndërsa kundërshtarët ishin shumë lart, kundërshtarët. Arbana, besoj që edhe ju në kronikat e tuja, kur atëherë ishit gazetar i Radio Tiranës, e keni pasqyruar mas të miri cilësinë, formën e saj. Kam pas fatin që të servitem me një ekip dhe të shkëmbejmë shumë herë edhe eksperienca stërvitore, nëse kushtet kanë qenë jashtëzakonisht të vështira. Ai grup që u ngrit në atë periudhë në atletikën e Shkodrës ka qenë fal një përkushtimi të jashtëzakonshëm të atij brezi trajnerësh, të cilët ngritën një ekip i cili domethënë konkurimin e kishte brenda vetvetes, pa dalë jashtë ekipeve tjera. Do të them që edhe Arbana brenda këtij ekipi ka pjesën e vet, sepse në një periudhë kohë të stërvitur me ne. Pra, duke u stërvit me ekipin e meshkull dhe duke konkurruar me femrat. Besoj që ka qenë shumë e favorshme edhe për te. Besoj që kena arrit atë që me trajnerat e sprintit, Isak Balen, Vildan Tufin, ne kena arrit atë që në finale shumë herë ishin vetëm sportista atlet të Shkodrës. Dhe besoj që dominimi ka qenë për vitet e tana, duke qenë jo vetëm sportista kampion dhe rekordmen, por mi gjitha dhe me thanë atlet të cilët përbanin dhe bërthamin e ekipit kombëtar. Fatmirësisht, tartani është të realizuar në Shkodër. Është shtru, është vizu pista, dhe unë po të them vetëm një diçka që një nga pengjet e mia të karrierës ishte që nuk arrita në Shqipëri të bëj një garë në pistën e tartan. Dhe këçardhja një që nuk arrita ta bëj para sportazhëve të mi këtu në Shkodër, sepse normalisht e kam dashur me shumë forcë një gjatë tillë. Dhe besoj që në intervistën që kam dhënë para shumë vitesh me ju, po të rikthesh dhe ta shikosh, domethënë një nga dëshirat është pikërisht zhvillimi i një gare në pistën e tartan në Shkodër dhe përpara djalit tim. Fatkeqësisht nuk e realizova. Jo për fajin tim, por kushtet ishin të tilla. Unë besoj që atletika do të rikthehet në ato nivele nëse mënyra e organizimit të sportit do të ndryshojë. Po që në fillimet e mia në sportin atletikës, padyshim që në memorien time kanë mbetur disa momente, disa personazhe, dhe padyshim një nga këto personazhe është edhe atletja e mirënjohur, kolegja ime, Arbana Xhani. Me thënë drejtën,
Kur shkova kam qenë rreth moshës 11 vjeç, 11-12 vjeç. Edhe padyshim që në sportistët e parë që admirova, ishte edhe kjo sportiste, me atë hapjen e saj fantastik, edhe me pse jo dhe me shpejtësinë e saj. Mandena mas disa kohëve padyshim që edhe unë u bona pjesë e atletikës, dhe aty e njofta edhe nga afër Arbanën, edhe me konsideratët më të mëdha jo vetëm si sportiste, po edhe si shoqe dhe kolege, e cila duhet të thënë që vazhdimisht në çdo kompeticion, në çdo eveniment si në Shqipëri, po edhe jashtë Shqipërisë kam pasur rastin të thojmë e të jemi bashkë një ekip bashkë me Arbanën. Unë Arbanën e maj mend jo vetëm sportiste, por edhe sportiste në shpirt. Një atlete fantastike, një atlete që nuk po të shikosh nuk mund të rrishe pa admiru. Janë vetë rezultatet që ajo ka lënë në sportin e atletikës, të cilat kanë mbetur jo vetëm në memorien e atyre që e kanë një sportin e atletikës, por kanë mbetur edhe skalitur në rezultatet si më të mira të atletikës shqiptare, për thënë. Pra Arbanën mund ta përvizojnë si një ndër femrat më të shpejta shqiptare. Edhe pra ajo ka qenë në gradën e 100 shit, 200 shit, ka ballë kësim zgjatë, ka qenë një atlete e gjithanshme. Ka dhënë në mesën e vetë edhe në garën e 400 metrave, 400 metrave. Është që të them, unë them që Shkodra ka pas fat se edhe në historikun e vetë atletikës shqiptare, tashmë ajo ka vendosur emrin e saj, e ka skalitur emrin e saj. Janë rezultate, të thash edhe një herë, është talenti i saj, puna e saj disa vjeçare. Edhe është fat edhe për qytetin tonë, domethënë që ka zgjerë një atlet të tillë. Ja, është vërtet, ka ndryshuar shumë gjëra. Më përpara ka pas një masivizim shumë më të madh. Dhe nga ky masivizim padyshim kanë dalë edhe element shumë të mirë, siç ishin edhe për siç mos flasim për Arbanën. Sot kemi akuste shumë më të mira, është vërtet ajo, por numri i pjesëmarrësve në sportin e atletikës është shumë i pak. Edhe sidomos numri i vajzave që merren në sportin e atletikës shumë i pak. Por shikoj, unë nuk mbetem në këtë përkujtim sepse kam kënaqësinë që unë Arbanën e kam kolege. Ajo është pedagoge në Universitetin e Shkodrës, në Fakultetin e Shkencave të Edukimit. Unë jam asistent pedagog, pra na lidh edhe puna bashkë. Përveç shoqënisë që kemi tashmë të sa vite që sportistët ne vazhdojmë akoma edhe sot e kësaj dite. Po unë them që përveç se një sportiste i mirë Arbana është një pedagoge shumë e mirë. Këtu jam në Shkodër, pyro në garën e 100 metrëshit, se e kuptoj garën e 100 nga 200-shit tek diferenca me kundërshtarin. Kjo është foto e verës që kaloj, me shoqen Miken, Verën Bregu, me mjeshtren, me gjitha emrat që ka një cilësi sportive, që sa herë që vjen, ne kalojmë bashkë, rrim bashkë, një mike, vazhdojnë, flasim, komunikojmë, po që ka zgjellë të jetojnë diku larg. Por, një dursake, çuditi atletikën, çuditi Shqipërinë, mori dhe një bursë në Amerikë, konkuroj me ne, u bë dhe kampione e botës Mirela Manjani. Mirela Manjani me Verën Bregu, kam dalë në atë foto, jemi në Bruxelles, po për çudi i saj që ishim në aktivitete ndërkombëtare, na qellote e kishim dhomë me ne edhe Mirelën, edhe një sportiste shumë e mirë. Këtu jam në një nalësi malesh në natyrë, ku me bashkëshortin, me veçin, ne preferojmë të lëvizim fundjavave jashtë qytetit. Por edhe detin ne preferoni shumë. Patjetër. Dhe Zoti të dhuroj një ëngjëll, dhe ti e more për dorë, e çove në pistë, dhe ky ëngjëll ju futu rrugës së mamas Arbanës, theu dhe rekorde. Ashtu është, Piro,
Ajo foto nuk është bërë për të nxjerrë Lorin të vogël si fëmijë. Po aty është një medalje e varur. Ajo vajza vogël akoma s'ka filluar me ecë, ka marrë nga dora se nuk ecte hala. Pra, mas linjes së vajzës, unë kam garu dhe kam marrë medalje. Lori e madhe? Po. Është e vajza e vogël që u bë madhe, që ka zgjedhur një profesion të bukur, vështirë, është një menaxhere në një kompani të rëndësishme, punon e Zoja. Është e vajza e vogël që është rritë në stadion bashkë me mamin e vet. Por që fotografin e ka bë babi. I cili nuk është paguar si fotoreporter. Ja, e ka bë me dëshirë. Pa. E pjesa stërvitjes. Ishte e pashmangshme që në stërvitjet e mia mos ishin të dy. Ti doje t'i tregoje Lorit që ja kush është mami yt? Ta edukoja mami, ta edukoja me stadiumin, me ose më shqip i theni për t'i shitur mend? Ja. Lorit? Ja. Që të kuptote, të edukote me punën. Pastaj zgjedhja ishte e saja. Vironat foto e kam nxjerrë në natyrë, sepse du të them për atë vajzë që është në majë më të lartë të Veriut, e ulur aty, ku është karakteri i saj është i pastër, si ato malet, si ajo i pastër që atje, ajo ku ka shku atje po merr. Aq këtu në Theth? Po, në Theth, në atë ajrin e pastër, por që ajo ka pasion fotografin. Ashtu si Jati. Dhe për të ardhur në mbyllje, e fillua me një fotografi në ditën më të vështirë të jetës tënde. Por, si do i bësh ftesat në 120 vjetorin tënd, kur ti do jesh gjyshe, do të roja ti që nga gjyshet më të bukura se ke lindur më 1 qershor, 120 vjetori i Arbana Bekteshit. Si do e formulosh ftesën? Edhe për Starplusin për të ardhur te ju. Të kaloj 101 që është ftesa, është pa e fresët. Pastaj të 120 do presi i se a njof kënas. Të uroj me gjithë zemrën që ishe drejt për drejt dhe rrëfeve për emisionin ton. Të falenderoj që ishe sot me ne. Mirë se vini në botën magjike të Bet 3